përjashton dhe po I vë një emër tjetër. Kjo është pastaj nivel qesharak. Dakor, ajo që është serioze është përballja midis sa që thua ti dhe realitetit ligjor. Statuti është I regjistruar në gjykatën e Tiranës. Dhe nëse aty shkon një padi ndaj zotit Berisha për shkelje statutore, Partia Demokratike futet. Nëse ka gara. Ai të vetë përjashton. Edhe nëse nuk ka garë. Edhe nëse nuk ka garë. Edhe nëse futet gar, ha interpretim, po nëse ka gar, pra nëse futet Saljani, apo Alesja Balliu, që janë, apo Evi Kokalari, po plasë emra cilët kanë dalë publikisht dhe e kanë thënë, nëse ka garë, kjo garë bëhet automatikisht e kontestueshme në gjykatë. Po, dhe nëse shkon... Se nëse s'ka garë, mund t'jetë ajo... Po, dhe mjafton një padi e thjesht në gjykatën e Tiranës. Shpallja e papës me vokacion, që thuhet, pra që thonë gjithë është filani dhe shkelen rregullat. Dhe automatikisht Partia Demokratike futet në një konflikt juridik thuajse të barabartë si me vullën e partisë. Si me vullën e partisë. Artjo? U mendoj diçka, sepse sa po më është konfirmuar tani, zotëria që akuzojmë për të ndragetës, pas ka hapur fushatën elektorale, fjalim tek në zgjedhjet e 11 majit, në fjalimet e Berishës Kris Laçivitës. 11 prill. Atëherë këto janë përballet e vazhdueshme të PD-s me zotit Berisha me të vërtetën PD. Po Artjo. Është e vërtetë e konfirmoj atë pjesë, edhe është kontributor shumë I madh I Partisë Demokratike dhe I bëj thirrje ekipit drejtues që të kujdesen për qasjen që kanë ndaj demokratëve, sepse po krijojnë përplasje shumë të forta dhe përplasje që mund zgjaten shumë dhe që mund ta bëjnë të parekuperueshme situatën brenda Partisë Demokratike. Në ç'kuptim Artion të parekuperueshme? Po duke sulmuar bazën historike të Partisë Demokratike, njerëz që kanë shumë vite që kontribuojnë, përfshi zotin Burgia, zotin Serani, zotin Boshku dhe shumë persona të tjerë, nuk e njoh degën e Elbasanit, po ndoshta zonja ose zonjusha na qartëson edhe më shumë, krijon një perceptimi mbas që për sa kohë kjo parti godet këto persona me kaq shumë vite kontribut, çfarë ndodh me një antar të thjesht në bazë, për një lloj ti e çorienton nga ana psikologjike, një militant, një person që vjen dhe kjo të pret krahët. Të krijon pasiguri apo jo? Gjithjedhës që më falë, që po thashë, që kontribon, lodhet, do të thënë, punon, zihet me ata të tjerë, për lesh, do të thënë, futet ata që blejnë vota, merret me mafien e tjerë. Durrësi nuk është zonë lehtë, Po pra, dhe vjen një mbas vite kontribute. Nga zonat më të vështira problematike me bandat kriminale. Mbas vite është kontribute. Dhe vjen një kohë që partia jote të pushkaton dhe të thotë që ti je armik I popullit sepse ti je bashkëpunëtor me mafien, me dragetën, me Edi Ramën, me të gjithë. Se ta Dorësi, Ndrangeta sot frikson mafian në Itali. E ka futur mafia në cep. Pikërisht pra. Dhe e ka marrë situatën në kontroll. Ideja është çfarë duhet mendoj një militant që mendon që do kontribuoj si vullnetar për të përleshur me diktaturën për të sjellë themi demokracinë në Shqipëri. Ajo që unë nisa pak më parë, që unë nuk e di, doktor Berishën, kush dreshin po e këshillon sot. Ka shqetësim, se dhe unë mendoj që shumicën e votave momentalisht Partinë Demokratike, duke qenë se ka krijuar grupin e deputetëve, duke qenë se fizikisht njerëz që sot paguhen për të bërë politik janë vetëm njerëz që janë të përzgjedhur nga zoti Berisha, ndërkohë që aktivistët e tjerë janë gjithë njerëz që janë në jetën e tyre personale, me karrierat e tyre personale, ka më shumë mundësi për ta fituar forcën politike, po ndoshta e ka problem pjesën që mund të krijohen kandidatë që mund të marrin vota brenda forcës politike dhe nesër mund të kërkojnë ndoshta një fraksionizim brenda forcës politike. Dhe që prapë do ishte e arsyeshme, duke qenë se pika parë e pranon statuti, është pikë statutore dhe e dyta ndodh në forca të ndryshme politike në të gjithë botën. Ndoshta zoti Berisha te kjo pika, un kam një mendimin tim dhe për çështën e garës nga pikpamja ligjore, që mendoj ndruhet një përballje në gjykatë. Por ndoshta zoti Berisha thotë këta që po më dalin mua përballë, ndoshta po kërkojnë një pazar, po kërkojnë që të përballen me mua, futen me mua në garë, të marrin X% votave dhe të kërkojnë X% partisë. Nuk është e vërtet kjo pjesë, ja të paktën të bëj analizën time personale, konkluzioni që unë kam nxjerrë në përfundim të fushatës 2025-s është I tillë. Nëse nuk ka një lloj reagimi brenda forcës politike, nëse nuk ka një lloj ndryshimi, nëse unë nuk shikoj që këta janë serioz,
unë e kam të kohë që të angazhohen politikisht, sepse angazhimi politik ka kosto shumë të lartë, ka kosto konsumimi me njerëzit, ka kosto ekonomike, ka përplasje me njerëz, me qindra problematikat që kemi në raport me Partinë Socialiste dhe me gjitha abuzimet që i bën fushat zgjedhore, dhe unë nuk i heq asnjë presje. Gjitha ato pika që doktor Berisha përmend, për sa i përket abuzimeve zgjedhore janë të gjitha të vërteta, nuk çalon asnjë nga ato pika. Por është një moment që nëse ne nuk bëjmë disa ndryshime reale brenda forcës politike,